Opozita parlamentare ka bojkotuar mbledhjen e Komisionit të Ligjeve ku po diskutohej projekt ligji për kodin zgjedhor. Ka qenë Rudina Hajdari, e cila ka deklaruar se tryeza u braktis për shkak se majoranca nuk ka vullnet për hapjen 100% të listave. Opozita nuk do të bëhet pjesë e kësaj loje të shumtuar, ka thënë ajo. Seanca sot me diskutimeve nen për nen të drafteve për listat e hapura në Komisionin e Ligjeve është shtyrë dhe shkak është bërë bojkoti i opozitës parlamentare, me arsyetimin se duhet të diskutohet fillimisht edhe propozimi i PD-s. Kjo është kërkuar nga deputetja Rudina Hajdari, e cila hasi në kundërshtimin e Damian Gjiknurit. Gjatë mbledhjes, Hajdari ka kërkuar mbylljen e mbledhjes dhe shtyrjen e saj pasi ka kërkuar që të diskutohet fillimisht edhe propozimi i PD-LSI në Këshillin Politik. Por kjo nuk është pranuar nga Gjiknuri duke thënë se në propozimin e Partisë Socialiste flitet vetëm për koalicionet dhe jo për listat e hapura dhe pragun elektoral, gjë që nuk e pengon diskutimin e sotëm të ligjet. Në këtë fazë, Rudina Hajdari u bëri thirrje kolegëve të saj opozitar që të bojkotojnë mbledhjen e komisionit.